Përshëndetje nga sofra shqiptare, kam sjell receten e mermelatit të ftohit në një përgatitje tradicionale, si kur gjyshet tona pa konservues. Besoj se kam ju përqy receta kur ta shifni video në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Përgatitjen e mermelatës së ftohit na nevojiten ftoj dhe molla. Aq sa kilogram ftoj keni, aq molla do ju duhen. Unë kam 3 kilogram ftoj dhe do na duhen 3 molla, kështu mesatare. Dhe për përgatitje do na nevojiten 2 tenxhere, sepse tek njëra do bëjmë coptimin, tek njëra do hedhim ftoj, tek tjetra do shtojmë lëvorët. Morim ftojt dhe i lojmë kështu në copsa. Ja larkojmë bërthamat dhe këtë bishtin, pjesën e fortë. Bërthamat dhe bishtat ja largojmë, kurse lëvorja do na nevojitet për përgatitjen e mermelladës. Pasi u kam largu bishtat dhe pjesën e fortë farat, atëherë marr tenxherën e vogël dhe tek tenxherja e vogël do të kaloj kështu lëvorën. Nuk ka nevojë t'i hedhësh limontos, pasi që mermelladës do i bëhet një ngjyrë shumë e bukur, një ngjyrë e kuqe. Kështu tek tenxherja e vogël hedhim lëvorët. Kurse tek tenxherja e madhe do bëjmë coptimin e ftojve. Do e coptojmë në copsa kështu të vogla. Nuk ka nevojë që ta bëj coptimin në copsa edhe më të vogla, kurse pjesët e kalbura i largoj. Mënyrën e njëjtë vazhdoj me gjithë ftojt. Kemi bërë coptimin e ftojve dhe i kam vendosë në tenxhere, gjithashtu dhe lëvorët i kam hedhur në një tenxhere tjetër. Tash marr mollat dhe mollat kështu do i largoj lëvorët, por nuk do i hedhim tek lëvorët e ftojve, nuk do ketë nevojë. Vetëm i largoj lëvorët dhe do i hedhim tek ftojt e coptuar. Duhem që alargoj të gjitha dhe dhe të më pak shtuj të soptoj ose hedhi direkt se të mullat më let do zbute. Shumë këtë mënyrë dhe proj me gjith mullat. Mullat ja japi një shije shumë të mirë me mellatës. Mund që ta përgatit një dhe pa molla, një po molla dhe e për në shije shumë shumë të qeshme. Pasi kemi bërë coptimin edhe të mollat dhe i kam hedhur te tenxherja te ftoj, tash marr lëvorët dhe ju shtoj diku rreth 2 litra me ujë. Dhe i zgjoli në temperaturë të lartë, do i zije lëvorët e ftojve për 30 minuta. Masën e kam zi për 30 minuta nga momenti që e kam fillu të vloj, tash e largohu nga zjarë. Vendosim tenxherën me ftojt dhe mollat e coptuar dhe ja vendosim këtu një kolojse dhe ja hedhim lëngu e lëvorëve, lëngu i lëvorëve në limon që të bëhet trashja. Në lojt gelatine, lunë rolin e gelatinës. Ta shmari pak, shtu i shtrydhim.
Besoj se është mjaft e ushqyer. Dhe ja shtoj edhe pak ujë vetëm. E shtoj ujë vetëm sa të mbulohet niveli i tyre. Dhe masën do e zije për një orë e gjysë në temperaturë të lartë. Masa është zier mjaftueshëm. Tash e marrim një shtypse patatesh dhe fillojmë që të shtypim ftoj. Mund t'i bëni edhe me blender, një kone do ja jap ashtu se mërmëllate atë pamjen tradicionale si që kanë përgatitur gjyshët tona, që i kanë shtypur dhe duke u zirë si që janë shtypur ftoj, ashtu ka dalë mërmëllata në një pamje pak si më të trash, i po ka dalë shumë e mirë, që do i shtypi, sa të mund e ma që do i shtypi. Ftoj të zier i kam shtypur mirë, tash ja shtoj shekerin. Për çdo kilogram ftoj, na nevojitet gjysë kilogram me sheqer, tu kam 1 kilogram e gjysmë me sheqer, pasi kam pas 3 kile me ftoj. Shtoj shtu shqeqirin. Tash e përzije mirë masën, shtu shqeqiri që të drejtët. Besoj se mirë është, pasi është e nxehtë dhe shqeqiri drejtët shpejt. Uli temperaturën në minimale, dhe masën do e zije për 3 orë apo 3 ore gjysma duke e përzije her pas here. Mermeladën e kam zi për 3 orë e 20 minuta. Her pas here e kam përzije. Kam haru që të cek në fillim se të nxera ku të përgaditët mërmëllati du tjetë e lojit që mund gjetë, se për ndryshe shumë shpejt në gjitë për e në mërmëllata gjatë zirjes. Ta shë marim dhe e hedhim pak në një inë, kështu, e lojim që të ftohet dhe nëse shtrau shumë mjaftushëm, atëherë mërmëllata është gati që të largohet nga zjarri. Mermelada është ftohur pak, është trashur mjaftueshëm, është gati që të largohet nga zjarri. Dhe mermeladën kështu voltën nxehtë do e kaloj në për kavanosa. Kavanosat i kam larë mirë dhe i kam sterilizuar në furë të nxehtë 150 gradë për 15 minuta, tash janë voltën nxehta kavanosat. Dhe marr një garushte dhe kështu i mbushi. Dhe kavanosa të nxehtë dhe mermelada duhet jetë nxehtë, në këtë mënyrë të mbyllen mirë hermetikisht. Kështu, po thua gjeri në gryk i mbushim me mermelad kavanosa. Ka dalë tamam një mermelad tradicionale, ashtu si që kanë përgatitur gjyshët tona më parë. Po një aromë një zakonisht mirë. Së e së shmirë dhe në mënyrën e njëti mbushim gjithë kavanosat. Nga ajo mas kam fitu 3 kavanosa nga 720 ml, tash ja vendosi kapakun, kapakët janë të rritë, veproj njëtë si që kam vepruar dhe në për video tjera. 3 herë kapakun nga ona kunder dhe një herë nga ona nga përkur të vizat dhe duke i mbyllur fort, shtonë këtë në një mbyllur të 3 kavanosa. I kam mbyllur kavanosat me kapak mirë, tash i kam vendos në një qeshak dhe i vendos i kështu me kokë të poshtë. Të i mbuloj edhe me këtë picetën dhe i mbuloj mirë nga gjitha anët dhe i dha të qëndrojnë për 24 orë kështu të mbuluar.
Pas 24 orëve, ja larguim bataninën dhe mermeladën e kthejmë në gjendje normale, kështu. Dhe direkt e vendosim në frigorifer apo në podrum. Unë tërnoj gjeri në 2 vite, është shumë e sheshme, mund të konsumohet me një herë, besoj si u ka përqyë mund të radoshura, mënyra se si përgatis onë mermelat ftoni, gjithë ju që përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë, ju falimderi që ndoni kohë vazhdimish për recetat e mia, jepni komentet bukra, mirë mbeqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.